Ende shumë familje të tjera në Lezhë vijojnë të jenë në qiell të hapur që pas tërmetit të 26 nëntorit. Gjo Kola, banor në talet të Lezhës, shprehet se ka trokitur në zyrat e bashkisë, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Familjet në Lezhë, të cilave u dëmtua banesa nga tërmeti 26 nëntorit, kërkojnë ndërhyrjen e shpejtë të shtetit, pasi me afrimin e dimrit jetesa në çadër është e pamundur. Gjo Kola, banor në talet të Lezhës, shprehet se ka trokitur në zyrat e bashkisë, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Në takimin me përfaqësuesit e Partisë Demokratike, Kola thekson se nuk ka mundësi të marrë banesë me qira pasi nuk ka më të ardhur. Jam Gjo Kola, banor i talet 1, më shëm shpeja që tërmetin 26 nëntorit. Jam jahë në shadërt. Të kanë premtu që shpia dërë i ndërtoha? Po, dërkeja sa kim bëhë bol, zhanë nuk shofim. Si e keni kalu dimërën? E, si kalohet, po së të makuh, si jenë ta kalohet nani për shadërët. Si kalohet, kalohet si dë, dini. Gjithë 5 familjarë rrini në qadërë? Po, 5 familjarë. Hecë, hinë për i frejket mërën. Në asë një pjestarë i familjes nuk punon? Asë një, se të jetë nënë. Këtë të nënë në pension edhe me një njëmë ekonomike? 50.000 lek vjetëra. Njëmë ekonomike 20.000, shëtë jenë. E shë e shira si më paguin 80 mujë. Këtë fitim jenë. Qetëtarë në s'kam. Këtë në kushtet e mija, s'kam qetër që me thënë.